Edici injan po nuk është Bregdeti i Shqipërisë, është Bregdeti i Malezisë, 12.000 kilometra larg nga Shqipëria. Edhe po nuk dini ku është Malezia, hajde studion çik gjeografi. Kjo është Shqipëria dhe po doni të dini ku është Malezia, të dini që është në ana tjetër e botës, në jug të Azi, dhe po nuk keni një buxhet shumë të madh dhe doni të veni në këmbë, të dini që ju duen paka shumë 2.400 orë dhe 11.800 kilometra. Rrugë të mbarë. Kjo është dhoma që kam rotuar për i Shaves dhe kjo është pamja në jashtë. Për 15 euro nata rezervoj një dhomë fantastike në katin 22. Tani jam në marketin Filipin, këtu në Kota Kilambalu dhe po kërkoj durian, që është një frutë tipik këtu i Malezisë. Drekën e parë këtu në Malezi, një keri është i domosdoshëm. Jam tani në një nga zonat më të vafra këtu të Kota dhe njerëzit jetojnë mbi mbeturina. Një erë është shumë e keqe. Me perëndimin mbi detin jugor kinez mbaron dita e parë në Malezi. Po jo para një darkë të thjeshtë, edhe ca emocione të forta. Vrapi park këtu në Saba, pamje bukur. Atje i mrapa i bardhi është këtu. Ky është hoteli tim. Unë jam në katin 22, paka shumë këtu. Se mbarova vrapin, tani do vemi për një notë para të marrim rrugën. Jam këtu po përgatitem për një udhëtim këtu vërdall Malezis me një nga këta skuterat. Këtu për paka shumë 9 euro mund të marrësh këtë 125 automatik. Unë tani do vete për këtë Yamaha 125 se ka baulin mbrapa dhe është paka shumë 12 euro.
Uzukan Cave, është një plazh shumë i bukur i ngjançik Vietnamit me këta këto ishulle këtu mbrapa me këto malet. Është një vend shumë i bukur. Ka, ma se shikoj në një peshk. Hajde miru pashim. You first time go to Sabah? Yeah. Oh, baru-baru mula pertama kali. Ya dulu, Pak tu ngambar mana? Sonde do provojmë që gatim lokal me këtë banane të skuqur me salsë djegse. Kurse këtu kemi edhe një oriz me qik mish që është pak a shumë qahan njerëzit e vendit këtu. Më falni për dritën, po jam në mes të shkret të tjera se është i vetmi restoran të hapur këtu, për këtë është i vetmi vend ku mund të hap, po duke shumë i mirë gatimi, hajde shikoj. Dita e tretë këtu në Saba, vajta për një notë në mëngjes të kërkoja mase shikoj në një që këtu poshtë ujit me mask, po akoma uj shumë i pis nuk ja vlen shumë. Sigurisht nuk është si deti i Rivierës Shqiptare. Tani do marr motorin, do vete të shikoj malin Kinabalu, është njëri gjysëm larg nga këtu dhe atje do flësonde dhe do pi një kafe dhe do nisej. Pasi më vonë. Lë Uzukan ku kalova natën për të vajtur në malin Kinabalu, mali më i gjatë të Jugoseasisë. Dalova këtu në mes të rrugës Taçik në një gjë lokal. Kjo nuk e di mirë çfarë është, janë karrot me mish brenda. Për 3.000 lekë të vjetra mund të marrni një ananas gati 1 kg i gjysëm, këtu shikoni vetëm gjysëm, se i gjysmë tjetër e ëngra. Shumë e thjesht, po me një pamje tepër e bukur. Kurse këtu kemi ca lule tipike të zonës. Jetojnë këtë lartësi 1500 metra ku jemi tani. Lule karnivore që kërkojnë të anë. Këto merimangat që janë këtu. Kjo ka kapur diçka. Një dhe çdo lloj merimange. Welcome to Bunda Tuhan. Ky është emri i vendit. Tani po am një banane tjetër. S'pata shumë fat sot në malin Kinabalu, kalova në plazhi. Sot në mëngjes në këtu afër malit jemi 1500 metra lartësi, po si mund të shikoni koha shumë e keq, jemi në mes të rrethë, nuk shikojt asnjë gjë.
Të nesërmen zgjohem shpejt në mëngjes dhe kam fat të kap ca pamje shumë të bukura të malit Kinabalu. Pata shumë fat me malin sot, po të paktën herë dhe këtu të shikoj këta kooperativ me çoban që bëjnë gjumësh dhe kos. Vënd normal për një fshatar si mua, po mendoj që është interesant për njerëzit të vendit. Tani në mes të rrugës, jam qik të shplodhem, rrugë shumë e keqe, shumë kthesa, po dhe pamjet janë shumë të bukura. Arri në kota Kinabalu shumë vonë, kam kohë vetëm për të dorëzuar motorin dhe për një perëndim të fundit. Kinabalu International, udhëtimi tim në Saba mbaron këtu dhe do të dëgjojmë prapë për videon tjetër dhe faleminderit shumë për gjithë teleshikuesit. Shumë nga juve janë regjistruar në kanalin tim dhe shumë akoma do ta bëjnë dhe videon tjetër do jemi në Afrikë, do jemi në 2-3 javë shumë interesante dhe po doni të dini më shumë nga G-Production, regjistrojmë të poshtë në kanalin dhe në mirupafshim.